Shpëtoni nga zbokthi me këto dy përbërës natyral të kuzhinës suaj. Zbokthi është një nga problemet shqetësuese për çdo që vuan prej tij. Mjekësia popullore ju jep dy alternativa efektive lidhur me këtë problem. Ja cilat janë ato. Vaji i ullirit. Zbokthi është zakonisht rezultati i flokëve të thatë, duke përdorur disa pika vaj ulliri, do të luftoni këtë problem. Aplikoni disa pika vaj në flokë dhe mbani në flokë për 15 deri në 20 minuta dhe më pas I lani flokët si zakonisht. Sipas Healthy Food, ju mund të përdorni gjithashtu edhe lëngun e limonit. Limoni është një përbërës I shkëlqyer për të luftuar kundër zbokthit. Kombinoni lëngun e limonit me vajin e kokosit dhe lyeni lëkurën e kokës. Lëreni në kokë për 20 minuta dhe lajini flokët me shampo si zakonisht. Tregoni të vëmendshëm. Më parë sigurohuni që nuk jeni alergjik ndaj këtyre përbërësve dhe gjithashtu, nëse gjendja juaj është kritike, adresojeni atë te eksperti I shëndetit. Dhe mos nguroni të përdorni edhe mënyrat të cilat ju përshtaten më shumë.